Çdo ditë, ne punojmë për të zgjedhur produktin më të mirë për ju. I pasur me omega 3, ne sillim për ju cilësinë maksimale në 3 formate të ndryshme, me vajin e ulirit më të zgjedhur, domatet më të freskëta dhe specat e kuq. Për një dietë të shëndetshme dhe një familje të lumtur, konserva espanjol. Thjesht më e mirë. Lelina, ma ke sjellë atë porosin? Sigurisht dhe anë në regu, por na duen të mira dhe të freskëta. Mua më duen shumë në është, akord? Bana King, më e mira është më e freskëta, si vetë emri. Dëgjo tani, ti kam lënë të sirtari i tretë në të majtë. Vlerjet tuaja janë më të thjeshta se kur. Shpresë Alë sjell gamën e saj të gjerë të produkteve online. Vizitoni faqen tonë shpresa.al për të zgjedhur mes qindra produkteve dhe aksesorëve elektronik, si dhe për të përfituar nga dhjetra të tjerë në ofertë. Bli online dhe merr tani porosin tënde kudo ku ndodhesh. Kurse kohë dhe para me Shpresa Alë. Bashkia Lushnje. Këtu, ekziston një frym që i shtyn njerëzit televizin dhe mendojnë ndryshe. Ne jemi Agim Pritës. Jemi itor, frymzues në kërkim të sipërmarjes, drejtësisë, qeverisjes dhe aventurës. Ne duam të shënojmë rekordet e së nesërmes. Ne përtërim, drejtojmë e frymzojmë. Ne jemi një familje e lidhur nga një besim i përbashkët për të ndryshuar botën. Universiteti Barleti, historia jote fillon këtu. Gruz.
Në këtë mbretëri emrash, ne mbajmë kurorën shqiptare. Argjendari, Piro.